me qenë edhe se jemi në stinën e verës dhe temperaturat nxehta, një këshill përfund për shikuesit tan. Të gjithë pacientët të cilët jenë të diagnostikuar apo kanë probleme kardiake të diagnostikuar, qoftë me arterët koronore apo probleme të pamjaftueshmërisë të zemrës, duhet të shmangen temperaturave të larta, duhet të ushqehen shëndetshëm me pemë dhe perime, zakonisht me pemë mediterane, do të rehidrohen maksimalisht me langjet të ndryshme, sidomos me ujë të thjesht, pastaj duhet të shmangen edhe kripës, sheqerit, yndyrnave dhe një stilit të jetës i cili është i pashëndetshëm. Aja që është primare është shmangja e temperaturave në kohën kur rrezet e diellit e arrin kapacitetin ose intensitetin maksimal që dihet është ora 11 deri në ora 4 dhe rehidrimi maksimal i pacientëve. Për arsye se dehidrimi në kohët e nxehta është shumë më i madh, rënja e vullumit të lëngjeve në organizëm gjatë dehidrimit është gjatë verës shumë më e madhe dhe në këtë rast nëse nuk rehidrohemi dhe nuk rimbushen lëngjet në të vëllimin total të cilët është i nevojshëm për organizëm, atëherë manifestohen me ndrime dhe ndryshime apo përkecime të gjendjes, sidomos të tësmorët kardiak, ata me insuficiencë kardiake. Kështu që të gjithë pacientëve të cilët kanë diagnozë apo janë të trajtu për smundje të zemës, në këtë rast për vështim të arterieve të zemës, apo problemet me pamjaftueshmëri apo smundje kronike të zemës, ju rekomandoj shmangjen nga temperaturat e larta dhe konsumimin sa më të madh të ujit dhe pemëve dhe perimeve të cilat në këtë rast janë edhe antioksidant dhe rehidrues të shkëlqyshëm për këta pacientë. Doktor Fest, neve nuk na mbetet gjë tjetër vetëm se të falenderojmë për kohën që na kushtuat, për këshillat, për atë se si duhet ne të përgatitemi në rast se kemi probleme me zemër, ku duhet të orientohemi. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe për juve. Shpresoj që kemi qenë të qartë, të kemi dhënë informacione dhe përvoja të mjaftueshme për të gjithë ata teleshikues të radio televizionit Iliria, të cilët do të na përcjellin në këtë rast edhe jo vetëm gjatë emisionit, por këshilla dhe rekomandimet tona do t'i përcjellin edhe në përditshmërinë e tyre. Faleminderit shumë, faleminderit juve, faleminderit RTI-s. Faleminderit shumë. Të nderuar shikues, me ne sot në emision ishte doktor Fisnik Basholi, specialist kardiologjisë intervente, që njëkohësisht punon në institucionin shtetëror QKK Klinika Kardiologjisë Intervente, si dhe në institucionet private. Faleminderit shumë për vëmendjen, shihemi në emisionet e radhës.